Mirëmëngjes dhe përshëndetje miq, jemi bashkë edhe sot në takimin e kësaj të mërkuret të datës 17 shtator. Ora 7 fiks nisë emisionin Ora juaj si çdo ditë nga hëna në të premte. Në këto 2 orë para të mëngjesit edhe sot do të përpiqemi të përcjellim disa prej zhvillimeve kryesore të orëve të fundit që kanë ndodhur në vend dhe jo vetëm përmes oranews.tv dhe kthehemi pas pak në pjesën e komunikimit me ju. Me zhvillimet nga vendi në oranews.tv përballja me zjarre fikse të viteve 60-70 në 2025 në si investim në flotën ajrore toksore. Merr dhe para për të nxjerrë të burgosurit disa ditë nga qelia, arrestohet shefi i regjimit në Lushi. Pamje të rënda turistit denoncojnë ngjarjen barbare në Durrës, policia më përcolli. Kokaina nga Paraguay në Hamburg, milionat e eurove groposen në Shqipëri për gjimet e lordëve të drogës Çela Çopja. Shefi i regjimit në Lushi merr 700 euro për të nxjerrë burgosurin disa ditë nga qelia. Foto tragjedia në Valbon, turisti ishte duke eksploruar zonën kur dyshohet se ka rëshqitur. Me kujdes fotot kam 6.000 nga kjo, drogë në kuti sapuni dhe armë nga Paraguay, zbardhen bisedat Elvis Çelës dhe Franz Çopjas në Sky ICC. Kam gati 20 milion në Holland. Dosja Çela si u pastruan paratë e drogës në Shqipëri mes fabrikës së Leshit. Skema piramidale si u mashtrua drejtoria nga Gramsci për platformën Kosova në festën e 8 marsit. Ka për të bërë dhe 11 ditë burg, Vangjur Zhdako përfundon në spital pas vendimit të apelit. Shkëmbohet makina në bypassin e Vlorës, dyshohet për defekt teknik. Vakanca kushtetuese KED interviston kandidatët nesër do të jepen pikët si trajtohen filipinezët ndryshe nga shqiptarët në tregun e punës. Nga shkolla në punë Xhihani, arsimi profesional garanton punësim të menjëhershëm. Dervishi, bashkëpunimi shkollë biznes me rezultat. Bajrami, rinia zgjedh teknologjinë, por e lë pas bujqësinë. Aksidenton të rënë turisti në shtegun Thet Valbon, gjendet pa shënjetje nga ekipet e kërkim shpëtimit. Vendimi Vangjur Zhdako do të rikthehet në qeli për të vuajtur vetëm për 11 ditë burgim. Banorët e Selitës të rrethuar nga plehrat, mbeturinat pranë stacionit elektrik Vatër Ndotje. Lëkundje tërmeti në Shqipëri, sa ishte magnituda. Pamjet nga vend ngjarja, makina përplas bicikletën në Tiranë, plagoset një person. Dhunuar me grusht të një qytetar për motive pronësie në fresk, procedohen në 2 kushërinj shpallet në kërkim 27 vjeçar. Policia rrugore në Tiranë bën bilancin e 72 orëve, rreth 4.000 gjoba për parkim të gabuar, 11 shoferë të arrestuar. Grabitja e karburantit në Librazh, kush janë autorët, maskat dhe armën i hodhën në shkure. Grabitjen e karburantit në Elbasan, autorët e maskuar marrin xhiron ditore, arrestohen nga policia. Tirana Thlon, ja rrugët që bllokohen në fundjavë në Tiranë dhe si devion qarkullimi urban. Shpërthem bombola e gazit në garazhin afër banesës, lëndohen çifti i bashkëshortëve në malësi të madhe. Përfituesi tenderave të Akshit Ermal Beqiri, në SPAK, prokuroria e posaçme bashkon 2 dosjet hetimore në SIT edhe kompanitë e biznesmenit. Apeli lën fuqi vendimin e GKK-s 2 vite 8 muaj burg për Vangjur Zhdakon.
blokuan një rrugë kalimi të përbashkët me vetgjyqësi, arrestohet çifti i bashkëshortëve. Video aksident në autostradën Fier-Lushnjë përplasën dy automjete 3 të lënduar. Vlorë arrestime për drejtim pa leje dhe dehje, 2 të proceduar për dhunë me sende të forta. Vrau personin që 15 vite më parë i plagosi Fajzën, prokuroria Dibër kërkon burgim të përjetshëm për autorin. Postonte në rrjetet sociale video ku kesh trajtoheshin kafshët, arrestohet 35 vjeçari në Cerrik me precedent të mëparshëm kriminal. Nuk deklaruan paratën në kufi, sekuestrohen mbi 32.000 euro, 2 të proceduar. Dhuruan një 37 vjeçar në pedonalen para bashkisë në valën e Dejës, arrestohet një dyshuar tjetri në Arati. Sanca plumbi art tensionohet, Festim Qoli shpërthen me tonë tash prandaj prokurorit. Vendimi gjykata pezullon largimin nga detyrat të drejtorit të AMP-s, procesi i vetimut ndër arsyet e pranimit të padisë. %91 shqiptarëve do të votonin për të qëndruar në NATO, shumë mbi mesataren e vendeve të aleancës. Grabitje me armë në një karburant në Dalit Librazhdit, policia identifikon dhe kap autorët në kohë rekord. Responden nxënësit me mesazhe, prokuroria dërgon në gjyq mësuesin në Korçë. Shkëmbohet benzi në Levan, mori flak në lëvizje, shpëton shoferi. Universitetet dhe Akademia e Shkencave shndrohen në Çerdhe Hajdutësh, pezullon 10 punonjës për abuzime me tenderat. Rrëfimi i të riut nga Librazhdi, si u përfshiva në platformën XUIX dhe kush fshihet pas saj. Aksidenti frikshëm në aksin Fier-Patos, makina përplaset dhe përfundon në kanal, shpëton mrekullisht shoferin. Skema mashtruese në Divjake e Lushnjë, nga postera në lokalet e roli profesorit, si u joshën qytetarët. Shërë zhvillimi nga politika. A do të kandidoj për Bashkinë e Tiranës, ja si përgjigjet Jorida Tabaku. Dedaj, kjo qeveri ka një problem me sistemin që ka ngritur. Gazetari nxjerr shkrimin kur shante Berishën gjekmarkaj, jemi njerëz, isha i emocionuar. Diella një ministre inteligjente. Soko, inteligjenca artificiale nuk është për të zëvendësuar njeriu. Diella, vataj e vështirë të korruptohet përgjegjësia të personat që do përgatisin algoritme. Dekretimi i Diellës Xhaferi do ngelet një turp i presidentit, ajo ministri s'ka për të ekzistuar. Komandanti suprem i Aleancës në Europë në vizitën e parë në Tiranë, takim me Vengun. Zgjedhjet në Tiranë, lëvizja bashkë, nuk do kemi kandidat përbashkët me PD-n në garë mund të jetë Qori.
Ishim një Kore e Veriut në mes të kontinentit, Rama në Kolegjin e Europës në Brush, duhet qëndruar me Bashkimin Evropian. Këshiltarët bashkiak socialist sot mbledhje pritet shkarkimi i Veliajt. Dëshmia e James Ruby në Hag, Rama, liria ka emër proces shtangës që njollos drejtësinë ndërkombëtare. Partia e Lirisë formon grupin parlamentar, ja 3 deputetët që merren nga Partia Demokratike. Parlamenti miratori kryesit dhe anëtarët socialistë komisioneve, kush janë emrat e opozitës që nuk u hodhën në votim. Përfundoi mandati si ministër Igli Hasani, ndër që shërbeva në një periudhë historike dhe transformuese për Shqipërinë. 28 kapituj negociata është hapur në 11 maj, Rama, rekord absolut. Pa votën e opozitës, zgjedhet kryesia e komisioneve të përhershme parlamentare. Parlamenti rikthehet për herë të dytë brenda kësaj dite. Kryeministri Rama takime sekretarin e NATO-s së rrugëve të mërkurën në Bruksel. Gjoka Shqipëria po ecën me ritme të shpejta në procesin e negociatave me Bashkimin Evropian. Diella po bëhet ster, Berisha do të dërgojmë në kushtetuese dhe ndryshimin rregullore së kuvendit. Zbardhen emrat, PD cakton 4 kryetarët e komisioneve që do të drejtojë opozita. Presidenti Begaj në Hungari, mbështetje plot për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. I pari i largohet Berisha, opozita praktikis kuvendin, seancat e parlamentit me gjysmën e sallës bosh. Mboçi me paturpsi thoni që i kemi dhënë opozitës më shumë komision. Video nostalgjike e diktatorit Enver Hoxha në Pezë me pankarta në duar. Shtatë dhe 9 vota pro miratohen ndryshimet në rregulloren e kuvendit. Minimalisht 40 deputet shella, numri i tyre duhet ulet për shkak të emigracionit i jashtëm dhe emigracionit të brendshëm. Ristrukturimi i komisioneve balla opozitës i shtohen përgjegjësitë jetike për antarësimin në Bashkimin Evropian. Puç institucional. Berisha, ju nuk keni as ligj as kushtetut, po mashtroni, ju jeni si një bandë me rregullat e mafjes. E janë i punorin në komisione, Blendi Klosi, Partia Socialiste nuk ka kohë për të humbur me debate. Ndryshimet në kuvend pa debat zhuba janë 9 nene të rregullores që po shkelin. O respektoni kushtetutën, o Klodian Zotën, Balliu, si prisni të integroheni kur pushoni nga puna komisionin për këtë çështje. Fudheni parlamentin në shinat kushtetuese, vokshi i mazhorancës, na hoqët mundësinë për të përfshirë në procesin e integrimit. Po hiqni të drejtën Nesti Angonit për të drejtuar një komision parlamentar, këlli që ironizon Partinë Socialiste, i keni hyrë në hak kolegëve tuaj përfaqësues të bandave. Seanca plenare me diu po shkelni kushtetutën me ndryshimet në kuvend. Ndryshimet nuk miratohen pa debat, në xhixho vendimet tuaja janë në kundërshtim me kushtetutën. Ndryshimet rregullore. Bardhi po ndiqni një procedurë të parregullt të kuvendit. Berisha kundër ndryshimit komisioneve, shkelja e kushtetutës është një provokim ndaj qytetarëve dhe opozitës. Institucionet nuk po veprojnë. Kalaja depozituam dokumente shtesë për kallëzimin ndaj Rina Gjokës.
Rama uron ish liderin socialist, pa nanën krye, rruga drejt BE-s do të kishte qenë shumë e gjatë. Seanca radhë gjyqësore për Erion Velien, gjyqtari cakton datën. Nga dasma në kuvend, Josefina Topalli rikthehet dhe betohet si deputete. Jo me zhvillimin nga rajoni. Komandanti i KFOR-it në Kosovë, situata është e qëndrueshme, por ka rrezik për shkallëzimi. BE shqetësuar për gjendjen e sundimit të ligjit në Shqipëri, Serbi, Maltëzi dhe Maqedoni të Veriut. Bislimi e mohon se Kosova po i shënjestron institucione shëndetësore serbe në veri. Lista serbe në garë për të rimarrë veriun fajsohet për krizën e komunitetit. Rishfaqet fshati i humbur, po thahet liçeni që furnizon me ujë miliona banor të Athinës. Rubin, organet e OKB-s shpesh nuk e përshkruanin mirë situatën në Kosovë. Greqia në alarm nga lija e dhenve. Radio Europa Lirë si u prit në Kosovë dëshmia James Rubin në mbrojtje të Thatchit në Hag. Super operacion në portin e Pireu. Sekuestrohen mbi 2000 kontejnerë destinacioni trafikut kontrabandës edhe Shqipëria. Shba mesazh Kurtit, na duhet një partner në Kosovë që nuk sjell destabilitet. Kosovë mbyllja institucioneve shëndetësore serbe në veri, Gjermania thirrje e qeverisë, nevojitet bashkëpunimi jo hapa për shkallëzues. Gazetari Sufi, SBA nuk kam prishur marrëdhëniet me qeverinë dhe shtetin e Kosovës. Prokurorët evropian aksion në Pire, sekuestrohen sasi të mëdha mallrash kineze. Greqia në alarmin e sëmundjes së lis, 262.000 bakti të vrara në një vit. Ministri Sjaras rrezikojmë karantinën. Rubin, nuk kemi gjetur asnjë informacion për ekzekutimet dhe vrasjet të lidhura me Thatchin dhe Krasniqin. Autoritetet kosovare arrestojnë një të dyshuar për krime lufte në vitin 1999. Ujku sulmon 5 vjeçaren serbe në një plazh greqisë, jashtë gjendjes së saj. SBA ndërprer dialogun, ambasada amerikane në Kosovë na duhet partner që kupton nevojën për të shmangur veprimet destabilizuese. Dëshmia Rubin në Hag, kreu i PD-s në Kosovë, dëshmi e qartë se lufta jon ishte e drejtë. Kurti, takime koordinatorin e Kombeve të Bashkuara, mbështetja e OKB-s thelbësore për të ardhmen e Kosovës. Kriza rënd blegëtorin greke, Murtaja dhe Lia rrezikojnë prodhimet vendase. Shuplaka amerikane, pezullimi i dialogu strategjik me SBA godet ekonominë e Kosovës. Jo me lajmin nga bota. Vrasja e Charlie Kirk në një mesazh drejtuar të dashurit, Robinson pranon vrasjen, duhet kisha marrë pushkën që të mos lija prova. Departamenti i Shtetit i Shteteve të Bashkuara, hetimi i organizatës së Kombeve të Bashkuara për genocidin në Gaza, shkulmi i hipokrizisë.
telefonat me von der Leyen dhe Trump, SBA dhe BE planifikojnë sanksione ndaj Rusisë. Ferë në Gaza, trupat izraelite pushtojnë qytetin, të paktën 106 persona humbën jetën një ditë më parë. Trump zbarkon në Mbretërinë e Bashkuar me arsenal lufte, limuzinë e blinduar, 1.2 miliard pound ekip, azgjësimi dhe kodet nukleare. Ofensiva izraelite në Gaza, rrezik katastrofal, paralajmërimi i Egjiptit, lindja e mesme në prag të kaosit. Ka qëndruar në hije për 10 vjet, zbulohet asteroidi i fshehur pranë tokës. Këshilltari Trump Stephen Miron emërohet guvernatori i rezervës federale në Shtetet e Bashkuara. Vrasësit Charlie Kirk i komunikohen zyrtarisht 7 akuza dënimi me vdekje duket i pashmangshëm. Putin me uniformë ushtarake në stërvitjen ruso-bieloruse testohet lëshimi i raketave hipersonike, armëve bërthamore taktike. Si dhe Trump bised telefonike të brenden, anjer me refugjat sudanez përfshirë nga flakët pranë brigjeve të Libisë, të paktën 50 viktima. Tesa e papritur, shtëpia në Lublin u shkatrua nga raketa polake F-16 dhe jo copësa të dronit rus. Ka dhënë prova të rreme kryeministri Keir Starmer urdhëron hetimin e shërbimit sekret britanik nga 0 në 100 km/h për vetëm 4.1 sekonda. Erdogan merri pari makinën e re elektrike turke. Trump i paditi në gjykatë për shpifje. New York Times, nuk friksohemi nga taktika të tilla. Merret vendimi, Suedia ndalon telefonat në shkolla duke filluar nga viti 2026. Vance ndez polemika zë vendës presidenti i Shteteve të Bashkuara mbështet fushat masive kundër kritikëve të Charlie Kirk. Trump dhe Melania fluturojnë drejt Londrës. Spanja voton për bojkotimin e Eurovisionit nëse Izraeli merr pjesë në festivalin e këngës. Presidenti Trump përpara vizitës në Mbretërinë e Bashkuar, mbreti Charles është miku im. Mbështetja ndaj Putinit i kushton shtrenjtë Ficos, socialistët e BE-s përjashtojnë partinë e kryeministrit slovak. Zelenski u bën fitje vendeve europiane të zhvillojnë mbrojtjen ajrore pas sulmit të fundit rus. Avioni me 3 pasagjerë rrëzohet pranë shkollës së mesme në lindje të Torontos. Në presionin e Shtetet e Bashkuara, Siria dhe Izraeli po shkojnë drejt një marrëveshjeje për siguri. Forcat ukrainase rrëzojnë droni rus që kushton $5 milion. Video Izraeli bombardon një port në Yemen. Trump paralajmëron Hamasin do të jeni në telashe të mëdha nëse pengjet izraelite përdoren si mburoja njerëzore. Trump presion Zelenski duhet të bëjë një marrëveshje për t'i dhënë fund luftës. Kërcënimet e Trump për marrjen e ishullit, Danimarka udhëheq stërvitjet në Grönland në kohën e tensioneve. Radhës e fundit, lajme nga sporti. Reali vuan për triumfon ndaj Marseilles në Champions, barazim
i çmendur te Juventus Dortmund. Champions League Arsenali fiton në Bilbao. Union trontit PSV. Interi kërkon reagim ndaj Ajaxit, që i vu gati për debutimin në Champions League. Kontrollohen nga Ndragheta, klubi italian kalon në administrim gjyqësor. Barcelona pa Lamine Yamal në 3 ndeshjet e ardhshme, ja kur kthehet. Formula 1, Montezemolo kritikon ashpër Ferrari, skuadra nuk ka lider, i mungon një shpirt i fortë dhe vendimtar. Falcao kujton Mbappén e Monakos, ishte shumë i fortë, por nuk ja pasonte topin askujt. Amorim në presion të Manchester United, rindeshja afat për të shpëtuar kokën, 5 kandidat në pritje. Milani ndeshje pezullim dhe gjob, për Allegri mungon kundër Udinezes. Kombëtari U15 poshtet nga Malta në misoren e parë. UEFA Women's Europa Cup, Vllaznia dhe Partizani luajnë të mërkurën ndeshjet vendimtare të raundit të parë. Kualifikues, Barcelona konfirmon stadiumin për ndeshjen ndaj Getafes, ja kur kthehet në Camp Nou. Botërori 2026. FIFA rrit rimbursimet për klubet mbi 300 milion euro për lojtarët e kombëtares. Në një zhvillim i fundit, hidhet shorti, ky është kalendari plot i kampionatit vajzave për edicionin futbollistik 2025-2026. Mirë, këto ishin zhvillimet kryesore për mbledhura në këto minuta të para të këtij emisionit të sotëm. Kalojmë një hapësirë të shkurtër publicitare dhe kthehemi pas pak nis komunikimi me ju. Në pjesën e dytë të programit dhe të parën të komunikimit me ju në 068 99 00 008 dhe 068 60 54 639 me telefonatën e parë që i kemi në linjë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Klodi? Mirëmëngjes, Klodi jam. Mirëmëngjes. Jam i interesuar se për një shpejt, jam për Shkodër, jam i interesuar për një pronë. Gruaja e kanë dhënë pasurinë për pronë. E kanë bloku 5 pjesë, 5 fëmijë. Është në Albania i din të punta. Në të japim ata kodet e tonë të i kena këto. Jena të interesuar të si mund të marrin të shkët pasurina. Një moment. Ajo është, kush e ka këtë tokë? Uleni në zërin e televizorit, ju lutem se nuk ju dëgjoj fare. Po të zotin duhet të televizorit. Ule. Alo. Po. Alo. Po. Jam i interesuar të shpjegova via trasha se sa ka mundësi me ditë. Po. Si mund të marrë atë pasurinë? Cilën pasuri? Në emër të kujt është? Kush e ka? Kush e përdor? Kush e disponon? E përdor vaj gjus, nuk i net as kuzon, as nuk lejon me bon zona i ka vinë vetë që i dini një davavere dhe tana. Shiko. I ma thell, i gjedi të punë për vedi, pasurinia se dokument 5.000. Po, të aplikoj, gruaja të aplikoj për pjesën e saj takuese, nderuar, të noteri. Po, atë kena, po, ka me bon si me dëpru me marrë ndorë, pasurinia. Si në dorë, nderuar? Certifikatën. Dëgjoj pak, po pra certifikata, në rast se kemi të bëjmë me pjesë të përbashkët prone, ajo është ndarë me plane rilevimi që secili ka pjesën e vet dhe ka të përcaktuar në hartë se ku e ka. Zonja juaj, vëllezërit e saj, motrat e saj, dhe secili pastaj në mënyrë të pavarur aplikon për pjesën takuese që i përket. Ku me apliku? Në kadastër. Kadastër? Po. A shtu si në Albania, apo duhet me shtu? Jo, aplikimi bëhet në Albania për në kadastër. Më kupton, pra nuk është nevoja për të shkuar atje vetë, në zyra. Po. Bëhet aty për pjesën që ajo e ka përcaktuar se cila pjesë i takon apo jo. Ja, ala sa përcaktu ku gjanë, se nuk dakor, të pjesimi. Të bëhen të gjithë bashkë aty për të përcaktuar kufit e njëri tjetrit për pronën e përbashkët që u takon dhe pastaj me dokumentet që prodhohen del certifikata e pronësisë për sipërfaqen që ka secili pastaj. Dakor. Asgjë fare, të lutem. Ditë të mbarë për ju. Shkoj me telefonues tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdhroni. Klodi dua të ngrej një shqetësim. Po? Kam fëmijën jetim. Po. Dhe është në klasë të 10 të shkolla Qemal Stafa. Po? Mos libra me vendim të Këshillit të Ministrave salat. Po. Tashi, dje më vjen nga sekretaria njoftim që duhet i paguash lekët, sepse nuk i përfitojnë fëmijët
ku kanë një prindër të humbur, statusin e jetimit, që kanë një prindër të humbur dhe tjetrin e kanë gjallë. Po kush e përfiton ata që i kanë të dy? Këto thonë nuk duhet i ketë të dy. Po jo. Nuk është ashtu e dashur. Si është? E përfitojnë edhe ata që i kanë të dy prindërit gjallë. Unë kam paguar 87.000 lek në shkollë, po quhet e libraria, shtëpia botuse, drejtori, kush është ai, thot, dua kartën jeshile. Po fëmia im nuk e përfiton kartën jeshile, sepse ka njërin prind. Dhe thonë, përfitojnë vetëm fëmijët që nuk i kanë dy prindit, dhe fëmijët që janë jashtë martesor, asnjë kategori tjetër. Shiko. Në gjuhë të shkolla, i përfiton. Të lutem. Jo, një sekond se mos ndoshta ndryshon për të klasat e 10-ta. Po duhet një moment. Kur ja u than ju këtë? Je. Sepse mos ndoshta ka tjetër gjë, pra klasa 10 i bie në vit para apo jo? Po. Sepse duhet parë kjo, po kupton, mos ndoshta në gjimnaz ka specifika të tjera dhe nuk e përfitojnë, por që Shiko të shi, në shkollë... Një sekond, një moment, të lutem, një moment. Atere. Vetëm pak? Po, pa problem. Okej. Atere, nga klasa e parë deri në klasën e 5, jam falas. Ndërkohë, i përfitojnë falas në sistemin 9 vjeçar, ata nxënës të cilët, jo, është 9 vjeçar, janë me pagese dashur. Me pagese? Po. Nëse nga klasa e 6 deri në klasën e 9, pra jo të 10 në gjimnaz, kështu që gjimnazi nuk përfshihet fare. Nuk përfshihet. Jo e dashur, prandaj thash se u çudita. Mirë? Faleminderit për sqarimin. Faleminderit ju e dashur. Gjithë të mira, suksese djalit. Presim tjetër telefonues në këto momente. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe punë të mbarë. Faleminderit. Ule zërin televizorit, lutem. Ja ulim dhe fare. Tani ju kemi dërguar një ankesë për një mësuese. Ule zërin televizorit, të lutem. Pension 100.000 lekë të jetë. Ule zërin televizorit, nuk dëgjoj asgjë. Ka mullur, jo, nuk e ke ule. Ule fare. Tani më të gjonë. Po. Më të gjonë apo jo? Të dëgjoj. Urdhë. Flisni. Është larguar. Presim tjetër telefonues, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi me ty po flas. Po Klodi jam. Ligjo këtu, unë kam pasur një problem me tapinë e shtëpisë. Nuk e dia mban mend, edhe kisha shumë problem se më kishin bën aty tjetër mua dhe djalet. Po si përfundim u rregullua. Ashtu ë? Edhe e kam marrë nga e kam më fal ta u pak fare televizorit. Ule në zero se nuk të duhet. E ula. Edhe i mora si përfundim. Po? 2 kalamajt edhe unë. Një, po nuk ma ka dhanë tapinë, si që atë certifikatën, si që ka qenë për para me ngjyrë, mi kanë dhënë kështu. Si ti ka dhënë, bardhëzi? Noteri thotë që nuk ka problem. Dëgjoj pak e dashur. Nuk ka asnjë lloj problemi ajo, sepse ti e ke një Albania ke në sistem atë, dhe ajo thjesht është printuar nga Albania. Në kupton, ngjyra s'ka as pak rëndësi, mjafton që të jenë të sakta ato, dhe... Tashi, Klodi, digjon në këtu. Unë duat, në ajo që u doja dhe që duat një përgjigje, ma bëni një kërkesë ke Albania, që janë në rregull apo s'janë në rregull dokumentat? Po të garantoj unë që janë në rregull, dashur. Nëse e ke marrë... Unë i ka marrë ke noteri thotë që ke të rregullta, janë me vula
apostile, si i thonë. Jo apostile, vull elektronike. Ma dërgo dokumentin ta shikoj. Bëfshaje, me që adrese? Po ti the më ke marrë herën e parë, me çfarë më ke dërguar? Nuk kam dërguar gjë dokumenta, vetëm që vizituam bashkë. Okej, s'më ke dërguar. Më jep numrin e telefonit. Jap numrin e telefonit? Po. Po. 069. Prit një moment, po. 21. Po. 36. Dhe 126. E kuptova. Faleminderit shumë dashur. E bëfshaje, do më japësh përgjigje ti të keqen e me? Po. E bëfshaje, du të rije sigur se mosha jonë është Allah në ruajt, ajo që u dogja, në kishin vënd vendlindjen kam, unë shjak, vendlindjen kam, dhe u... Po s'ka gjë, ndodhin. Edhe kam shumë e ak tani, po do? Ndodhin ndonjëherë gabime, por nuk ka problem. Po tash ndodhin gabime, ajo diskutohet, po që e kapa dhe u rrugulluar. Ma dërgo dokumentin e atë që të ka dalë, certifikatën e re dhe ta shoh, dakor? Po si ta dërgoj unë ty? Ja të kam shkruar një mesazh, kur mbyllesh telefonin ke një mesazh aty. Atë keqe nëna, rrofshti e bëfshaje. Gjithë të mirat. Hajtë ruajt Zoti, ruajt Zoti shpirt. Edhe ty, faleminderit. Presim tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes dashur. Jam një zonjë datindjes 66, a 9 janar 66. Kur dal pension? 66, sa vjeç je? Po. 9 janar. Po, sa vjeç i bie tani 66, s'ke bërë akoma 60? Tani në fund të nëndorit. Po, 62 e 2 muaj ndoshta i bie. 62 e 2 muaj. Po, besoj po. Po, faleminderit. Asgjë të lutem, faleminderit juve. Mirupafshim. Presim tjetër, telefonues, alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. O Klodi. Urdhëro. Të lutem, ule zërin televizorit, a? Ule zërin televizorit, të lutem, zotëri. Po, më thuaj. Ka bërë dokumentat e toks. Dhe i kam patur në emër të babait, kanë dhënë orientim. Edhe më kanë thënë një kanë mbaruar, po ku më kanë ngelur nuk e di. Si, aplikimi ka qenë emër të babait? Shkretat dokumentat e tokës do të bëhet certifikat në tokës. Po. Dhe bëjmë ato të gjitha me nanoterin atë gjitha, edhe i mbaruam të gjitha ato, dhe po ky muhabet po vete 2 vjet ova shavar, me rregull të idheshin emrin, do edheshin emrin tim. Po. Dhe babai ka ndërruar jetë. Tani certifikata kishte dalë më përpara? Ato i bëra gjitha, i marrën nanoterit gjitha, i bëra gjitha ato. Edhe një herë, certifikata kishte dalë në emër të babait më përpara? Po. Okej, dhe ti bëra aplikim për ta ndryshuar? Unë bëra aplikime për të ndryshuar dhe i bëm gati të gjitha dhe nuk e di ku më kanë ngelur. Si kanë ngelur? A aplikove? Po aplikova, po nuk e di, kam një vit e gjysmë, kam 2 vjet që si nuk kanë rralloj shkrese. Në cilën kadastër i ndërruar? Në Fier. Në Fier. Dokument aplikimi keni? Kam. Ma nis dokumenti që të pyes pas emisionit. Nuk do të anis do të sotë, ose s'kam njeri unë. S'ka problem, nesër pas nesër. Kur të mundesh, s'ka problem. Dakor, vetëm thuaj që je rasti që folëm dhe kaq. Rrosh, faleminderit. Të lutem, edhe ju faleminderit për telefonatën. Okej, jemi në 7:42 në këtë pjesë të dytë të emisionit dhe të parën e komunikimit të drejt për drejt me ju. Mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Urdhroni. Përshëndetje. Uroj ditë mbar. Faleminderit juve. Po një shqetësim kishim për këto mbikalimet në autostradë, në autostradën që po zgjerohet nga dogana, ish dogana deri ke kthesa e Rinasit. Kanë qenë disa mbikalime që njerëzit komunikonin në 2 krahat e autostradës për probleme nga më të ndryshmet, për shqetësime nga më të ndryshmet, qoftë nxënësit e shkollave, qoftë banorët. Po s'ka mbaruar apo ju mendoni që s'do ketë? Alo.
Flisni. Karolina, presim tjetër, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Kam ule zërin televizori, zon? Kam bërë një aplikim me 22 korrik. Dhe ule zërin televizori, zon, të lutem. Po. Faleminderit. Ja se po e mbyll. Ule në zero se nuk ju duhet. Me 22 korrik kam bërë një aplikim për në pension. Okej. Dhe të gjitha këto pastaj kërkesa që bën unë i plotësova, por para 93-shit më thot do të sjellësh tani thot dosjen personale në punë ose vendime emërimi, por para 93-shit është fjala. Po. Edhe lëvizjet në përgjigjet civile thot në rrethe. Tani unë se kuptoj, para 93-shit ligji ka dalë që nifen ato. Ku ke punuar para 94-s? Unë para 93-shit kam punuar mësuese në përzona, Dragobill, Lugaj, Luzh, në Tropoj. Dëgjoj pak e dashur. Ajo që thoni ju nuk njihet për gjitha profesionet. Pra vitet përpara 94-s ka dalë ligji për ish kooperativat e ndërmarrjet bujqësore. Po kupton? Për këto profesionet të tjera pastaj në rast se ju kërkohet një dokument, duhet që të përpiqeni ta gjeni dhe t'ia vendosni institucionit në dispozicion, sepse ligji është për ndërmarrjet dhe ish kooperativat bujqësore, ndërmarrje shtetërore. Po tani ku duhet t'i kërkoj unë këto? Ndoshta te drejtoria arsimore ku keni ushtruar profesionin në ato vite. Jo ndoshta, po atje. Në Tropoj, për shembull, te drejtoria arsimore. Po te drejtoria arsimore atje. Mos e neglizhoni sepse ajo është proces i rëndësishëm. Jo, di, po mund të jetë domethënë dosje ruitur tani atje apo? Patjetër ka arkiva, besoj që po. Sigurisht. Ose arshiva që janë në Kukës, mund të interesohem në Kukës tek arshiva? Mund të interesohesh aty meqense e ke afër dhe nëse aty pastaj të thonë për në Tropoj. Ose mund të kontaktojnë zyrat e drejtorisë arsimore në Tropoj ose te arshivat atje, Aty pyet aty ku e ke më afër si lokacion, po themi. Më kupton? Faleminderit. Që mos shkote destinacioni më i largët, por shkote më i afërt që e ke aty dhe pastaj. Se mua më thonë që kanë kaluar letrat e Tropojës në Kukës. Edhe një herë. Pikërisht pra në rastet ka thënë kështu, është më mirë për ty se je afër apo jo. Intereson të arshiva i herë, pastaj po nuk funksionoj aty, do shkoj te drejtoria arsimore për dosjen. Po, e dashur. Faleminderit shumë. Të lutem asgjë. Faleminderit juve për telefonatën. Presim tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdhëroni. Ju uroj shëndet. Faleminderit. Dhe bravo për njeriu që je. Më ke bërë një përshtypje. Je fantastik. Je personi më fantastik nga gazetarët që unë kam njohur në Shqipëri. Ke njohur shumë? Po, kam njohur shumë. Kam komunikuar shumë. Asë njeri nuk sqaron si sqaron ti. Faleminderit shumë. Sqaron një diçka që është shumë normale që mund të hapësh pasaportën dhe mund ta dish se kur del në pension, kur nuk del, dhe ti arrin e sqaron. Mua më bën shumë përshtypje ti si person. Shumë. Unë jam shumë i lumtur që edhe unë kam telefonuar gjithë mëngjesin, është hera e dytë që të marr, se unë jetoj jashtë dhe kur vi, babi çdo mëngjes do të filloj Klodi. Ashtu ë? Është një qetësi e pa parë në shtëpinë tonë sa të mbaroj emisioni juaj. Okej, jam shumë i lumtur. Do ta përshëndes babi? Patjetër. Përshëndetje. Kalosh mirë edhe suksese. Faleminderit. Të përshafojmë dhe të jesh mirë dhe të kesh jetë, ndet, familjen. Edhe ju shumë faleminderit. Faleminderit vërtet. E vlerësoj pa mas. Faleminderit shumë. Presim tjetër telefonues, mirëmëngjesi. Alo. Alo. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Jam një qytetar nga Ersheka. Po? Kam një problem me pronat. Në vitin e 2024 i kam paguar 3% në bazë të rregullave. Po? Vajta për të marrë certifikatën, mirë po kur kishin hedhur në hartë, edhe inxhinierët, topografët,
më kanë hedhur partellën që kanë lënë për kullot fshati. Jo të më kishte hedhur mbash tapis që kishe. E kuptoj. Vete për të sqaruar, më thonë që deri në 2020 topografi ishte nga shteti. Tani e ke privat. Po vim përdallë kemi gati një vit e gjysmë, s'po çajmë dot. Si s'po çan, me një topograf. E di që s'është faji juaj, por ashtu funksionon i dashur. Po. Kështu funksionon ndër. Po mirë, tani, si mund të bëhet, se mua më kanë hedhur parcelën që e shlajnë kullot për fshatin. Do bën saktësimet në hartë përmes topografi që për fat keq duhet marrë privatisht. Dhe bën saktësimet pas punës së topografit. Nuk më kanë hedhur të tapis që kam në kondicioni. Po pse ma përsëri 2 herë nderuar, unë e dëgjova dhe kuptova. Dhe ideja është që nuk duhet të ishte kështu, por s'kemi që bëjmë, ashtu është. Topografi duhet gjendet nga ju, por të bërë saktësimet dhe pastaj të shkonin kadastër për ta ndryshuar atë gabim që është bërë. Faleminderit për sqarimin. Faleminderit shumë. Ju nderuar. Edhe juve faleminderit për telefonatën. Presim tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes i Klodi. Urdhoni. Kam një fëmijë invalid të verbët edhe me papamjetje mendore. Kemi bërë kërkesë për ato lekët janë papamjetje për të dhënë. Kam rreth 2 vjet që kam bërë atë kërkesën me dokumenta në tëra dhe nuk e dim pse arrin kaq vonë. Për çfarë është bërë aplikimi zonjë? Këto lekët papamjetje që i kam për të dhënë këtyre invalidëve. E kuptova, shiko, ka filluar, është një proces po ecën goxha ngandal. Nuk e di pse në shumë zona ka filluar. Edhe këtu në Tiranë jo thot, ka një diçka që të Ato do shpërndahen? Po. Sepse ka filluar Fieri i Korça për shembull, ka kohë që ka filluar. Ma që duhet të rrasin vetë ata, po duhet të bëjmë neve në një? Jo, nuk ka si lloj nevoje për të bërë dokument. E kam lasin që duhet të flasin me telefon me ta, po duhet na marrin ata. Jo, nuk ka nevojë fare për të folur, sepse ata i kanë në regjistra se kush ka pagesat pra pambetura, e kupton? Tirana nuk ka filluar akoma që jam në Tiranë. Po ndoshta ka filluar për disa zona specifike, nuk është se kam informacionin të saktë për Tiranën, por gjithsesi pyesim, nuk ka si lloj problemi, kupton? Faleminderit. Edhe ju faleminderit për telefonatën, ditë të mbarë. Shkojmë me tjetër. Mirëmëngjesi. Alo. Na kalën në pritje. Bukur. Bukur, shkojmë me tjetër në këtë pjesë të dytë mesazhe. Okej. Alo, përshëndetje. Alo, kush je? Alo, përshëndetje. Alo, kush je? Urdhoni. Urdhoni. Lodi. Ule zërin e televizorit, të lutem. Lodi. Ule zërin e televizorit. Ha? Ule zërin e televizorit. Ule më zotri. Ule zërin zotri, televizorin, të lutem. Po ule more. Na fal. Ule. Alo. Po se mja, hajde uli ti të komodë të telefon. Flisni se s'kemi kohë, ju lutem. Po ule zërin e televizorit, o zotri. Ja, të se pa ule këto. Se ule do të veti? Ja, të se ule, pa ule. Ule zërin e televizorit. Ja, ule. O ule mos e ngre, o zotri. Ja, pa ule, se atë. Ule. Po ule mo. Ha? Ule. Ule fare. Fike televizorin të lutem, se ndryshe s'flasim dot. Fike. Ha? Po fike mor zotri. Ja, e të zhe fiku fare. Alo. Po fike televizorin, o i nderuar. Fike. Po ç'është më kjo tani? Fike. Ne,
Do flasësh, të lutem? Alo. Ma ngre dhe pak. Po. Ka me e pa... Ore, po si ka mundësi, po kaq i çuditshëm je, po si ka mundësi me këtë televizorin, më? Ka defekt, për naj. Ka defekt, mirupafshim. Iki me tjetër telefonat, alo, përshëndetje. Alo? Ka 3 minuta e gjysmë vetëm duke thënë ulëzërin televizorit. Imagjino. Alo? Alo? Do të këraj? O, Klodi jam. Unë jam një banor i fshatit i rreth e Tiranë. Edhe jam i nda nga trungu familjar në vitin 1986, edhe këtu kjo ndarje e tokës është bo vetëm në mënyrë formale me i fjallë, kanë marrë tokën e vetë edhe nuk figurojnë AMTP. Çfarë mund të bëj për të regjistru këtë tokë? Që disponoj. Si nuk figuron AMTP? Nëse figuron AMTP, do aplikoj personin që figuron. Unë pra kam tokën, unë jam i ndarë nga trungu familjar me 26 dhjetor 1986, edhe në 91 kam qenë 5 fërën në familje, edhe kur vjen puna, kam bojnë ndarje formale, nuk kush ka marrë AMTP, kush mori tokë e shiti, kush një rëmujnë që nuk ashtu. Unë kemi marrë tokën. Cili është statusi asaj prone sot? Nuk e ditë është ja figurën tokë shteta si që është pronë e punoj 40 vjetë. Atë po ju thoja. Shiko, hapi i pari dashur për këtë gjë. Është kjo. Të informohet kadastra për të parë se çfarë statusi ka prona. Qartë. Dhe në varësi të përgjigjes së kadastrës, do të procedohet dhe nga ana juaj pastaj. Nëse është shtet do aplikosh për ta blerë, në rast se është tokë e lirë dhe figuron, nuk e di, me regjistra të kohës. Është tokë e imja që e punoj nga vitin 1991. E di prandaj po them, por statusi ligjor është tjetër gjë dhe ai që e përdor është tjetër gjë. Pra për t'i dhënë një përgjigje të saktë mënyrës se si do të procedoni, në vazhdim duhet të dim statusin e asaj. Sepse kudo që të shkoni do ju kërkohet kjo, që prit çfarë statusi është, se s'mund të aplikosh për... Kupton? Qartë. Të falenderoj. Dakor, falenderoj dhe juve. Rrofsh. Kaloj publicitet besoj, apo kemi kohë për një tjetër? Reklama dhe kthehemi pas pak në pjesën e tretë program. Në të tretën pjesë të programit, ora 8:01 minutë, vijon komunikimi me ju në 068 60 54 639 dhe 068 99 00008 për gjithë ju që doni të na bashkoheni dhe bëni pjesë e programit edhe në këtë pjesë të emisionit. Alo, përshëndetje. Kemi? Telefonat, urdhë? Ende, presim pak momentin. Të fillim të pjesës së tretë të programit ora juaj për ditën e sotme dhe njëherë në 068 99 00008 dhe 068 60 54 639. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Klodi, kam 1-2-3 pyetje kështu. Po, më thuaj. Unë jam 74 vjeç. Po? Kam marrë vesh që nuk do i nevojnë patentet këto që janë të moshur. Po, edhe? Jo, është e vërtet? Jo, patentat jo, kartat dhe pasaportat. Po, taksat e makinës. Jo, edhe kjo është folur i nderuar, por nuk është se ka gjë konkrete. Thjesht është diskutuar që ndoshta mund të ketë. Ne do të nevojnë patentat një 2 vjet siç e kemi këtë. Po. Karta identitetit dhe pasaporta, po. Në këto dy, ja. Po, tani unë jam invalid, kam qenë dhe invalid, po jam invalid, s'kam majtë edhe bëj dokumenta çdo vit. Unë kam për gjithmonë. Dëgjoj pak. Kam 10 vjet që e kam për gjithmonë atë, edhe i shkojnë bashki e këtej që janë këto po t'i banë dokumenta. I invalid nga sigurime shoqërore apo nga bashkia, se ndryshon? Jo, nga sigurimet, unë kam 20 vjet. Po je nga sigurime shoqërore, nuk ka nevojë të shkosh. Po pra, po më japin një letër atje, ke taksat, edhe që të mos e paguaj të taksën vjetore, unë, du të bëjt sa letra, ke bashkia, ke të atin taksat, ku dinë që janë to.
kur këto janë do të jenë sistem, unë e kam për gjithmonë. Nuk ka problem fare nderuar. Nuk ka nevojë të shkoj unë. Nuk duhet të shkosh? Nuk e di pse shkon, por sepse ajo shiko, kur plotson moshën e pensionit, një invalid i përhershëm, nëse do mbaj pagesën e invaliditetit, del edhe një herë në komision të përhershëm që merr atë përfundimtaren dhe nuk ka më nevojë pastaj. Po kam dalën kur musha moshën e pensionit, më zgjodha majta këtë invalidin. Shumë i ke bërë sepse të ka interesuar ai, por nuk duhen përsëri. Pra ti shkon apo përsëri dokumentet çdo vit? Po i shkoj përsëris unë. Nuk duhen bërë ato, por kur shkosh herën tjetër pyete dhe se ndoshta e kanë harruar. Edhe të funit. Po shpejt lutem. Çdo natë në orën 12 tu lagje ku banoj unë, është lagje shumë e dyndur. Edhe këtu në 12 natës ke fishik zjarre. Fishik zjarre po në mënyrë më të mërshme. Mbrëm e kisha unë aty në lagje, nuk e di kush, edhe 100 vjeç të bëhet, po s'është kjo mënyra për të festuar ditëlindjen, gjithsesi. Po jo, se kjo është problem, ka të smurë, ka ne kështu bau, ke veshje aty. Është të mërshme. Unë jam dhe në pallat edhe mbi drejt. Ajo është të mërshme, i nderuar, kështu që unë besoj që ka 1001 forma të ndryshme, më të bukura dhe më surprizuese për të festuar. Kjo është shqetësuese jo për mua, por gjithë. Nëse ka fëmijë, ka pleq, ka me zemër, ka kështu. Shumë e saktë. Ato i shumë me ngarkesë shumë të madhe. Mirë, rros, faleminderit. Faleminderit për telefonatën. Shkojmë tjetër, mirëmëngjesi. Alo. Unë kujtos vetëm unë mund t'ja mbyll të gjithëve vetëm ty jo. Po mirë më burë. Hajde kur të shoh ndakët, po merre çunën vetë. Okej. Po. Po të qeshë. Po se ti e di që të du fort. Ja, unë të shoh, po se ta njësh tu. Okej. Hajde po të më. Hajde, s'kam njëri tjetër. E di, të... Kam bërë, të shtu, lepi mas, pa kokra. Kam bërë mungesat, por do t'a justifikoj. Sa të fe? Kam bërë mungesat, por do t'a justifikoj. Jo, unë nga avioni, ushtohë Gjermani, do marrë që përdo mund të thejni mu dhe shmarë penge, puta pa pëtita, mërë të fika. Sakt. Dhe, vajnës, po betë kodi. Okej. A më ngushtua e qitë. Pa tjetër. Të përshëndes. Gjithë të mirë. Gjithë pensionistat, gjithë që të marrë të telefonat dhe gjithë, bravo të qoftë, nuk du të ofendoj televizorët të esë, s'kam dhe telefonoj, po ti e për gjithë. Shumë falenderit. Pensionista alë gjithë të Shqipërisë. Shumë falenderit, e vlerësoj pa mas. A më ngushtuar në mu se unë ka pjesë. Okej, falenderit, i kime telefonat tjetër. Përshëndetje. Po shate shkatë rushit një. Veç i tu forcën i rojnë. Mirë, vazhdoj, letë klasi vetë, i kime tjetër. Fation, të lutem. Ti vjallë 5. Lërë të vazhdoj me 068-99-00-008, 068-60-54-69, pse kështu është kjo punë me programe, se cili ka programin e vetë. Pra, se po i bje numri tjetër edhe në podele. Ja ku je u yllë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mua më duhet të dalë në pension tani në fund shtatori, jam edukatore, po dhe sigurisht e një ligj që duhet të shtisha deri sa do të periudha e parë mësimore. Ekziston për edukatorët për ligj? Si është ligji të dilje deri në? Jo, unë e mbush moshën tani në fund të shtatorit. Edhe dia sigurisht e një ligj që do të mbaroja periudhën e parë mësimore, që mbaron deri në 10 orë. Kështu e dia. Po të thonë që do të lesh punë tani në fund të shtatorit. Shiko, në pension dilet kur plotson moshën. Pastaj pjesa ti do të qëndrosh akoma në punë. Po, mendova tash deri në 10 orë, megjithëse. Po, shiko, edhe kjo është e drejtë. Pra në momentin kur dikush plotson moshën për dalë pension dhe është marrëdhënie pune, të dyja janë ligjore. Edhe në rast se nga drejtoria po themi do thuhet që duhet të shkëputësh marrëdhënien me punën sepse ka ardhur mosha për pension, është ligjore, ashtu si kundër dhe një kërkesë nga ana juaj për ta shtyr me disa muaj, por pse jo edhe me vite dalin pension, ë? Edhe kjo është ligjore.
ndaremi nga bashkia, dhe më morën nga burimet njerëzore që duhet të mbyll në fund shtatorit. Nëse të kanë thënë kështu, duhet t'i mbyllni, dashur. Do të mbyllni. Çfarë dokumentash do të bëja? Po saktësisht fare se di, po thjesht do japësh, do të largohesh aty te sekretaria ku e keni atë ju, te burimet njerëzore, se kam idenë edukatore si funksionon, se ju nga bashkit harrova. Po, varet nga bashkia. Ka ndryshuar kjo, po. Ose ajo e burimeve njerëzore në bashki pastaj. Është procedurë që nuk është se të është shumë e zorshme për të bërë, kështu që mos u shqetëso për këtë pjesë. Jo, Marina. Faleminderit shumë edhe juve. Faleminderit, suksese, gjithë të mirë. Shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhë. Si kaluat? Mirë, si jeni ju? Mirë, kam një problem, një shqetësim këtu tek. Jetoj në një pallat, jam në katin e dytë dhe kom shiu poshtë. Ka ngritur një dhomë shumë të vogël, mund ta thoya si e kasove në sakt, me disa bloqe. I ka hedhur dhe një llamarin, si për jetojnë qytetin e Gjirokastës. Kam shkuar, kam bërë një ankesë në bashki, kanë ardhur ata zotërin policia bashkiake, ja ka prezulluar se po bën një ndryshim të pjesës sipër. E kam e llamarin, i hedhi një pjesë tjetër tani sa më si bengo. Që në pjesën teknike dhe shkoj lart dhe kë bashkia më orientojnë tek hipotek legalizimet. Ajo ka legalizuar objekt të vogël që është një çmenduri. Të legalizosh një diçka të tillë, sepse ka zënë një pjesë publike, është rreth e rrotull pallati. E nuk e di çfarë mendimi ke ti, çfarë zgjidhje mund të japun kësaj, sepse e ka mund të dritaret e dhomës. Mund të bëj edhe një foto nëse dëshiron. Po më mirë ashtu. Edhe nuk e di, tani më thanë që ajo është e legalizuar dhe bashkia, policia bashkiake nuk ndërhyjnë dot. Ka vite që është bërë ajo? Ajo është ka shumë vite. Legalizimin e kam marrë në vitin 2018, më thanë, po ai është një shqetësim shumë i madh për mua. Sepse kam komshi lart, nga të 3 të 4, ju bien hapin teshat në për dritare, ju bien teshat aty lart, detyrojnë se janë të moshuar. Detyrojnë vinë të shtëpia ime, në trokasin, të lutem, ka mundësi të më marrësh pak, jam i detyruar. Moralisht, sepse nuk kam asnjë lloj. Patjetër, po mirë se jetojmë në komunitet. Në shtëpi me njerëzit të dalin nga dritare dhomës, t'ju marr teshat, t'ja u jap. Jetojmë në komunitet dhe janë ca norma që shiko, po më mirë ma nisi kështu që ta shoh. Se ta nis në foto, nuk e di. Jam i gatshëm të shkoj deri në fund, hapim proces gjyqësor, apo më thanë ata zotrin tek bashkia që kjo është, ne nuk ndërhyjmë dot se kjo është e legalizuar. Unë nuk e di si mund të legalizosh një objekt të tillë, këtu ndodhin çmenduria në shtetin ton. Dhe kanë fajin njerëz ta shohim nderuar. Që marrin aratin dhe ikin, tekso nuk mund ta gjesh të drejtën. Kuptova. Ta shohim. Mund të tani si një foto. Patjetër, kur të duash. Po, dhe nuk e di kur mund të shqetësoj përsëri që më japësh një. Më nis atë të them. Okej, në tek çfarë numri tani? Po në këto rrjete sociale po i përdor? Okej është. Në Messenger. Ku të duash, po. Dhe në Klodi Karaj, ja? Po. Mirë, shumë faleminderit juve për telefonatën. Në presim tjetër. Mirëmëngjes. Uleni zërin televizorit, ju lutem, po. Alo, Klodi? Po, Klodi, jam urdhë. Klodi? Po ule zërin televizorit të lutem, ha? Jam një zonjë Stenja Dursi. Duhet ulin zërin televizorit, zonjë. Dhe interesojmë për ato pasaportat e Klodi. Duhet ulin zërin televizorit, zonjë. Ja ta ul fare, mos kja, prit një sekundë sa më kurti. Më mirë ule fare, po. Po, Klodi. Urdhëro. Ne jemi kështu pensionista dhe lejohet pasaporta jo, për shembull se duam të shkojmë te fëmijët. Çdo më thon lejohet pasaporta jo. Se kuptoj, si lejohet? A është nevojshme ta rinovojmë prap? Kur e keni bërë të fundit? A shokata, ka një 10 vite po. Po, do bësh tjetër? Të bësh tjetër, se thoj që nuk ka nevojë. Po pra, po, jo ajo që ke bërë para 10 vite. Kjo që do bësh nuk ka më nevojë të bësh tjetër. Mirë, faleminderit. Po pse ku e di ti se di atë, pse qesh? Ti se di, mund të shkosh dhe 120 vjeçe. Po, zotërondi që do të ashtë po. Po se di, da. Mirë. Mund tjetë dhe kjo. Faleminderit e dashur. Faleminderit dhe ju, paqe. Gjithë të mirë të gjofshim. Shkojmë tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhëro. Se kemi Flori o birë, Florit kemi. Faleminderit. Është sy të ballet. Faleminderit shumë.
Jam a gjyshi ati që vjerdi ajo vajza e nderuar që më bërja të foto këtu me kameramanin. Po. Shikon, shira, di si jam në mënyrë të mjeruar jam aplodi. E di. Për kokën e fëmijëve, di si jam më birë. Në sot në zërnesit, në zë po flem me merak. Ajo se riparohet më, Dhe? Ajo nuk rregullohet më, them, si çfarë zgjidhje mund të ketë? Rregullohet me vetë, rregullohet çatia, rregullohet. Po do një farë të ardhësh, do të shpëndej faleku, do në pak gati ka 1 milion lekë vjetra të rregullohet e sipër. 1 milion lekë të vjetra për të bërë çatin. Po jo, për të rregulluar, për ta kthyer. Po mirë, domethënë me kaq të ardhura mund të bëhet, mund të rregullohet apo jo? Me kaq të rregullohet, po ku dëgjoni jam pension u bir me jetima të shtëpi. Po pra, je me jetima. Atë keqen. Okej, do mundohemi, vetëm mos e mbyll telefonin, na lër dhe një numër kontaktit të regjia, Fation të lutem. Po, e leon. Mos e mbyll telefonin, dakor? Jo. Faleminderit. Presim tjetër telefonues ndërkohë. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, Siklon. Mirëmëngjes. Burrimi është pensionist, vazhdon punën akoma. Po. Mirë po, tani është me një raport mjekësor prej 6 muajsh. Po. I paguhet lutem? Si raportet, po, patjetër. Dhe që është pensionist? Jo, është pension. Ai është në punë. Ai ishte në punë kur e zuri dhimbja. Jo, për këtë duhet të pyes, duhet ta sqaroj dashur. Kur mund të kontaktojmë? Nesër. Faleminderit. Dakor? Faleminderit. Edhe ju faleminderit për telefonatën. Presim tjetër. Alo. Alo, mirëmëngjes, Klodi. Shëndetje si jeni ju? Mirë si jeni ju. Është herë parë që telefonoj, por u shikoj vazhdimisht. Najsi, për mua. Bravo për misionin që në popull dhe ti mundohesh të t'i zgjidhësh këto do pak me aq sa mos i gjekeni. Tani shkurt po i bie. Unë personalisht kam 3 muaj që kam moshën dalë pension. Dhe vazhdoj punën akoma, të usillsi. Okej. Tani dëshira ime është që unë të vazhdoj punën. Tani nuk e di tani se do para fund si po. Atë do thoya që nuk e di nëse e dëgjuat apo jo. Ideja është këtu. Të dyja anët janë brenda ligjit, si ajo që pranohet për të vazhduar punën. Po. Si edhe tjetra që thuhet shiko është koha për të dalë në pension. Pra varet nga nevoja që ka në rastin konkret ndërmarrja për ju, për shërbimin që ju bëni atje. Por kjo nuk ja u heq as pak të drejtën për të kërkuar aty në institucion, qoftë gojarisht, qoftë me letër me shkrim, për të shprehur vullneti për ta vazhduar këtë për 1, 2, 3, 4, 5, 10 arsye. Sepse ndoshta merret edhe në konsiderat. Po patjetër. Vetëm kështu funksionon nderuar. Tani domethënë që jo do pyesë sa do të rrisa, derisa një vit, 2, 3. Nuk ka të bëj fare ajo. Në qoftë se ka domethënë nevojë ndërmarrje. Po, patjetër. E kuptoj, varet tani se si. Varet pastaj si. Mirë, të falenderoj si do qoftë. Të lutem asgjë. Po, gjithë të mirët. Edhe për ju. Një ditë të mbarë dhe gjithashtu siç ke zemrën ta dhënë Zoti familjarisht. Shumë faleminderit. Edhe juve. Presim tjetër telefonues, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Jo rreth ditë të mbarë. Mirëmëngjes. Bledi ka korsa jam. Po? Kisha një 2 pyetje, në thjesht për informacion, kemi kohë që kemi komunikuar bashkë. Po? Ka merë aplikim për këto pjesën e tokave të shtëpisë dhe të ngastrave si quhen këto të ndara. Më kanë dalë 5 certifikata pronësie. Njëra jo dhe shtëpi e bëra për korrigjim. Dhe e ka marrë kjo drejtoria e përgjithshme në Tiranë. Pse? Do që jam për korrigjim. Kurse një tjetër që tokën fizike unë e kam si metro, 4500 metro, gabimisht në kadastër është hedhur 2000 metro. Që në 2017. Dhe kjo për korrigjim do të shkoj.
Edhe kjo për korrigjim duhet? Patjetër. Aplikimi I dytë? Shiko pak. Se duhet kemi pak kujdes tani. Kjo që është 4000 metra, që thua ti. 4500 metra e kam si tokë fizike. Në rregull. 4500. Matja e parë është hedhur 4500 metra. Matja e dytë gabimisht është hedhur 2000 metra në kadastër. Aplikimet unë I kam bërë. Të lutem. Çdo më thon matja e parë, matja e dytë. Pse matja e parë dhe e dytë? Fillimisht kur u nda toka, u regjistrua me 4500 metra. Mbas disa viteve u bën një matje e dytë. Edhe në kadastër është hedhur 2000 metra. Unë si tokë fizike e kam. Si tokë fizike e ke? Është bërë gabim, po. Gjë pak, do bën matje të reja me topograf. Se dëgjova pak një telefonusën përpara që duhet ta marrë vetë topograf. Nuk është me, po pra, nuk. Shiko, me korrigjime di kur bëhet kjo? Kjo me korrigjim bëhet kur ti në letra në matje e ke 4500 dhe në certifikat del 2000. Këtu ti e bën me korrigjim sepse kadastra ka një dokument që vërteton se është 4500, por në kushtet kur kadastra në matje nuk e ka një të tillë. Ti do të detyrohesh ta matësh edhe një herë atë me topograf privat. Dhe përmes këtij dokumenti pastaj që do prodhohet nga topografi, ti shkon atje dhe thua bashkangjitur certifikatës së vjetër të pronësisë, kërkoj aplikimin ta bën notari atë. Po, se unë këto kur I bëra aplikimet I bëra të gjitha në një kohë. Edhe 5 certifikata më dolën. Ashtu bën. Përveç kësaj që ka nga trejse në metrot, edhe bëra dhe aplikim të dytë për korrigjimin e banesës. Ajo I ka marrë drejtoria atje në Tiranë. Nuk e di pse I ka marrë përgjithësia, sepse zakonisht ato merren në drejtoritë e zonës, por ndoshta ka ndonjë specifik tjetër. Unë e di se kontaktova me një avokat edhe ai dorëzoi dokumentat. Edhe një diçka tjetër. Por që kjo kërkon matje tjetër I nderuar, sepse thash, korrigjimi dërgohet kur institucioni e ka të saktë se sa metra është. Por në rast se edhe nga matje ka 2000 metra, prap të njëjtin gjë do të nxjerrë nëse ti aplikon vetëm për korrigjim. Duhet të shkojnë në institucioni kadastrës në Korçë ku ndodhet. Po mund të shkosh aty, po ti duhet të prodhosh një dokument matjeje që të shkruhet fiks sa metra është e gjithë parcela. Është ajo në atë AMTP-ja, është 4500 metra. Është pra 4500, po pse të doli ky mos plani I rilevimit ka dalë 2000 metra? Kush të ka dalë 2000 metra? 2000 metra është regjistruar në kadastër kur është bërë rimatje mbas disa vjetësh, jo kur është ndarë toka. Po ti nuk e vure re te rimatje që ishte 2000 dhe jo 4500? Nuk na lajmëruan. I bën vetë. Do bësh matje tjetër I nderuar, që të jenë sa metra është prona dhe do shkosh kadastër, do dorëzosh dhe atë certifikatën e vjetër për të prodhuar të renë me metrat që të takojnë. Edhe diçka tjetër, Klodi, për informacion, me këto hapësirat e zena. Është vetëm për qytetet apo edhe në për fshatra? Në të gjitha zonat. Në të gjitha zonat, sepse këtu ku banoj unë, e kam shumë vjen nga zonat urbane në zonat rurale, ajo, dhe kështu e ka shtirë. E kam shumë të vështirë, e kam shumë të rrugën të ngushtë, është ngushtuar me avli rrethuese. E marr vesh. Duhet të bëj ndonjë Jo, sepse është proces që mund ta bësh nuk të ashtu, por do shkojnë kudo. Ka hapësira të zona. Po, sepse çdo banesë duhet të ketë rrugë të aksesueshme. Kjo është pak për e sigurt. Kurse atje një person në kampët, 2 veta nuk kalojnë dot bashkë. Ti do një pak I shëndoshtuaj? Mirë, këto dy falenderit ju uroj gjithë të mirë. Gjithë të mirat. Shkojmë tjetër, mirëmëngjes. Alo, Nadia mirë. Alo. Nadia mirë. Po. Këni mirë. Mirë. Kam marrë javën tjetër për një problem me keshin. Po? Që kam ty në 2011 të taqë. Është një gjopë 3 milion lekëshe. Një po ta vinë në pusën drejta të shmas 15 vjetëve. Unë nuk e di të më thënë të më sërova, më thënë e shkët e zyre, janë 3 zyre këto në shkodrën, të gjarkujnë me mu që duhe kushit një të mujnë. Sa shpesh ndodh? Alo? Okej, presim tjetër.
Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes Klodi. Mirëmëngjes. Suksese për emisionin. Shumë faleminderit. Sa sipërfaqe trafik kishte ai i moshuari për atë banesën dhe numrin e telefonit? Urdhëro? Sa sipërfaqe trafik kishte ai i moshuari për atë shtëpi. Okay, pak e kaj, ne kemi parë, ka goxha të Ku rri në shtëpi? Këtu. Tu, nuk është ora ju se këtu. Në periferi, si? Numër telefoni. Pse bën kështu ironia? Jo, pa ai këtu, ai ishte nga fshati më duket. Në zonat rurale, po këtu mbalon në Tiranë, në periferi Tiranës. Numër telefoni? Po pse thua kështu si me ironi këtë, zbanon në Ora News. Po dhe këtu mund ta marrim ne ta strehojmë. Ka ndonjë gjë apo? Që e thua kështu si? Jo, zot keqe, po mendova që do ishte larg. Po kur them këtu, jo te Ora News këtu. Se këtu mund të jetë në Shqipëri për shembull apo jo? Patjetër, thashë më është afër kina studio se sa Niko Xhaku. Ku e ke më përbar? Do ta ndihmosh? Ma jep numrin e telefonit? Ma jep ti numrin e telefonit se s'mund ta jap publikisht. Unë? Ma jep ti numrin e telefonit dhe të lidhemi pas emisionit. Po, 068. Po? 3870. Po? 687. 5, jo 8. Po, 8. Faleminderit shumë. Shko me tjetër, mirëmëngjesi. Alo. Alo. Urdhro? Klodi? Klodi jam. Ju përshëndes, zoti Klodi. Po, ne ju përshëndesim shumë. Faleminderit. E shtafit tuaj, se ka qati nga Kupçi. Po? Ule zonin televizorit, të lure? Tash njerë do fillojnë së po di se ke kaluar nga pensionet, tash e pak me dhe problemet tjera, po gjithë se janë shumë. Duhet të them diqka. Unë kam dëgjuar ligje kjo për pensionet. Po. Edhe du të publikojnë diqka, sepse unë posa 36 vjetë, kam punuar në dërtim. Kemi ndërtuar gjithë Kukëshineria, shumë tjera kërë ka pa nevoj. Dhe 210.000 lek pensioni, 36 vjetë punë. Ta që u shem kundërshtim me ato që paraqet shteti atje për pensionista, që kanë punuar në kooperativë me 5 lek, me 10 lek, që bërë 200, por thotë minimale 200, ku që ne që kemi dhënë kontribut të jetë zakoshëm 9 ditë, që dikush thotë, dikush akon të hagër mish atje, që në qenë të mishin, kemi qenë dërtim socializmit. Kështu që, duhet të thëmë e diramës, me një jeti mas masë, me 200 më skip, përse asë një, jam shumë dakord. Pa amo neve që kemi kontribuar e dhirë, gjithë gjaku dhe kostar kemi lënë, nga 210, duhet të shkuje 300 euro. Minimale që nuk mjaftën as për cigara, për një kafe, apo le halëve familjarë. E kuptova, shumë e drejtë. Okej? Okej, shumë e saktë. Falenderoj se jemi shumë vonë me kohën, publicitet. Po, më thuaj, shpejt. Në fakt që dhe ta shpejt diçka ta publikojnë në përmes emisionit ta. Vetëm shpejt se jam vonë. Familjet e përmbytura të liçenit fizik kemi diskutuar shumë raste bashkë, por këtu unë kam kërkuar, kam takuar ministra, sidomos nga 3 mëjta deri në shënjisje, se kush përgjigjen. Në ka zirur në zyre dhe atje, u kam kërkuar, kam qitë dokumentat, është bo një vendim në vitin 2000. Të lutëm, zotëri, se janë vonë me kohën, po. Vetëm një sekund, të lutëm të publikohet. Dhe për 40 familje, se është një fshat që ka qenë në qendër të Kukshit, që s'ka përfituar as punë, as gjell, as tokë, as nga ligjet, as nga ekonomia, janë bashkisht gjithë që janë Kukës, dhe do të shprej që ka qenë një vendim i marrën për ne, bilonë jam zonën që po e dhëm hapur me nokën. Publicitet vim pas pak në pjesën e fundit, mos u largoni. Në 4 të fundit të programit për sot, mirëmëngjes telefonata, përshëndetje. Mirëmëngjes. Urdhoni. Me që ju keni një ori për të probleme, do t'ju pyes, po dalim pension nga Elbasani, pse kërkoj do, ka di se kërkojnë certifikat pronësie toke, shkjede ka certifikat e pronësisë me pensionin. Ndoshta në këto raste se keni paguar në një periudhë kontribut vullnetar apo jo? Jo, fare. Direkt punë kletit. U mush mosha, shumë dokumentat. A i thot, merë vërëtim, thot, përvektuar për këtë tokëve. Shkjede, ashtë ligji.
Unë nuk e di të jetë kështu, por mos ndoshta është pjesë prapë them ndoshta. Jo. Kështu si që ka disa, hapa disa aty, edhe midis njerëzve do një që një shate këto gjana martesë dhe gjana që ka ndrus, po shohësh po që duhet. Dëgjoj pak i nderuar. Ti e bën aplikimin për pension? Po e pa tash dje që shali, ka disa kërkoj këto dokumente. Çfarë Adisa është? Sepse Adisa nuk funksionon më në kuptimin e kësaj. Jo, funksionon, është hap. Dëgjoj pak i dashur. Aplikimi për pension bëhet në Albania. Është hap në Elbasan. Aplikimi për pension bëhet në Albania. Unë nuk e di që... Po nga që ne nuk kemi mundësi, jemi pleq. Bravo. Për të gjithë ata të cilët nuk kanë mundësi, sepse nuk din ta përdor. Ishte hapur. Më lër të sqaroj tani, të lutem. Për gjithë ata të cilët nuk kanë mundësi për ta bërë dot një aplikim në Albania dhe me të drejtë nuk mundeni, janë hapur zyra në përbashkit që asistojnë pa pagesë në për përdorimin i Albanias. E para, kjo e dyta, unë nuk di të ketë dokument certifikate pronësie për aplikim për pension. Nuk e di pse ta ka kërkuar personi në fjalë. Personi nuk ka banuar fshat, as ka linë fshat. Nuk e di pse ta ka kërkuar i nderuar. Unë e di që nuk duhet kur aplikon për pension. Është tjetër gjë, ndoshta ke aplikuar dhe për kompensim energji elektrike dhe këtu pastaj të duhet kjo. Po të kesh aplikuar dhe për pension, për kompensim energjie, ajo po. Do të kesh aplikim për pension, mush mosha dhe çfarë imprezat e punës, kartën e identitetit. Ajo për pronë nuk duhet. Nuk e di pse ta ka kërkuar, por nuk duhet. Nuk duhet. Faleminderit shumë. Fakti që ta ka kërkuar dhe ke dorëzuar do thotë që okay, kjo ka përfunduar. Shkoj me tjetër? Me mjesë se Klodi. Mirëmëngjes. Emision të marë. Faleminderit shumë. Kam bë gjyq Kela Praka, del 2024, e kam fitu gjyqit se mora votetimin të sekretaria të poshtë Kela Praka. Se banë në kërkes, që jam e smurë durë, atë vendim në gjyqit më ka dalë e kam fitu. Gjyq për çfarë? Për vitet e punës kapativës. Po ka shkuar në apel, çështja e dashur. Ka shkuar në apel, e në apeli ka thotë, ndërsa ekzekutimi i detyrueshëm do bëhet nga përmbaruesi gjyqësor, thotë, që fleta. Po, e ke mbaruar gjyqin edhe në apel? Po, ja në apel s'kam bërë gjyq, se do bëje si? Po, patjetër. Nëse ke për vitet e punës është në apel çështja. Po sa do bëna atja, 2 vjet u bën? Po duhet flisim avokatin. Avokati. Po, thuaj na dinë çfarë fazë është çështja, ose do shkosh vetë pastaj te gjykata e apelit, sepse ne nuk na japin informacionin, kupton? Kam shku pra me ka dhënë vendim në gjyqit, për pa vula. Jo apeli. Po them për apelin, zoj. Nuk di më shkuat jam unë, ja. E po, aty është çështja e dashur, kupton? Mirë, klet. Trin presin prap. Faleminderit. Ç'të bosh. Faleminderit e dashur, po interesohem me avokatin se ta jep një informacion. Mirëmëngjesi. Yes. Urdhoni. Jam në Kemp. Kam punu ushtarak dhe dal pension tani në odhjetor. Njifët që marrë dhe këta kontributet e ushtarakut. Am njifën por të dalë në pension? Si njën, pa tjetër që njën. Gjdo periudhe e kontributit njën. Jo, se tash nëse unë plotësoj moshën tani për pension, am njifët dhe vjetës si e punës. Pa tjetër pra, këtë po të them. Të njihet, pa tjetër, që do më thonjë? Faleminderit. Faleminderit juve për telefonatën. Shkoj me tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Po Klodi. Urdhëro. Unë jam një dëgjues nga Berati. Aha. Më ka dalë në pension plaka në 2020. Po? Nuk i kishte 5 vjetë të fundit, se nuk figuronin. Po? A i përfiton tani? Po pse çfarë ka ndryshuar tani? Po ka ndryshuar thonë që të njihen këto vitet e kooperativës. A pra ka punuar në kooperativë thuaj? Po. Do bëj kërkesë në Albania? Kërkesë në... Po ku ta bëjmë, se ne jemi pleq, nuk marri vesh. Po shko te bashkia ose njësia administrative kë keni më afër, sepse ja u ofrojnë si asistencë aty.
Mirë, rosh pasaj. Mos e neglizho sepse ti shkoj do. Dakord? Mirë, dakord. Falenderoj shumë për telefonatën, ditë mbar. Shkoj me tjetër, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes i Kloni, përshëndetje. Përshëndetje. Unë për emisionin. Të 75 Kloni, këtë se ki informacion, sa vite punë duhet me bo për me kalu në asistencë? S'ka lidhje fare vite punës me këtë gjë. Kushtet për të dalë asistencë janë të tjera. Po. Ndel nga puna për arsye të mbylljes aktivitetit ndërmarrjes për shumë arsye, po s'ka të bëjë me vitet kjo. Nuk ka të bëjë me vitet, zotëri. E di, po, më si normali, e kupton, kam 2 vite gjysë aty. Po. Edhe çfarë do thonë? Dishtë me kalu në asistencë. Po mund të kaloj. Bëj dokumentet patjetër. Nëse plotson kushtet, po s'ka lidhje me vitet, po them edhe një herë, kupton? Nuk ka vite, da? Jo, nuk ka lidhje me sa vite ke, mund të kesh edhe 2 vite dhe nuk të kushtozon asistenca. Për vitet e se sa ke që punon në një vend pune. Faleminderit juve për telefonatën. Shkoj me tjetër, mirëmëngjes, në këto minuta të fundit. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Toni. Unë po nuk kuptova që më thaja që gjënë. Po, më thuaj, për çfarë? Po, mora pra për punën e asaj gjobë si kam të keshi. Për këtë lutem? Por da? Nuk e dëgjova, për... Po janë 2011 kam I gjobë. Për cili rast pra? Por da? Më dëgjon apo jo? Po. Po, të pyeta, për cilin rast po them? Kam marrë për me ma zgjidhi këtë punë, për më zënë gjënë atje të keshi në Tiranë. Dhe këtu në Shkodër nuk napin përgjigje, më thujnë shko këtu, shko atje, zimë gjënë, thujnë, vesh në vjen, thujnë, për Tiranët. Që gjoba, dhe në vimet pusëm dritët. U mas 15 vjetë me kam se e vjen gjobën di. E kuptova. Që të bëjnë? Të ka ardhur me shkrim kjo? Jo, vjen e punëtori që nisin ata, putë dritët. Shkoj mua në ku atje, ka arfët për atje, shko të këtë drejtorit, shko të në 3 drejtorinë që kënë ato Shkodër, nuk napën rrugë zgjidhje asnjë. Njëni thot hidhin gjyq, tjetri thot shkon Tiranë që dyën, nuk napën rrugë zgjidhje. Tash 15 vjetë tham keni në rrugë 15 drejtora, si vjen në putë dritat të para krynë 2011 vjen sot. Po sot na kanë përmësat ata. Po ti, ke me shkrim? Jo, me shkrim nuk më lënë, jo, vështë vë në putë dritat të shkojnë në kohëm, të shko këto shko atje, shkojnë të shfajsu një anë tjetën të drejtëri që këna të Shkodër. Okej. Mi do ngelemi në kontakt, zotëri, faleminderit. Iki me tjetër telefonues, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Lori. Mirëmëngjes. Jam një person, kam aplikuar për shtëpi, e I parim shtëpije të në zbërit. Po? Dhe të komunës tonë nuk ndjesojnë fare. Për çfarë? Jo të bëm këtë muaj, dhe bëm këtë muaj, ashtë I kjo bën... E ti për tani, shiko, se u bë goxha koha jo, nuk është ndonjë procedurë e vështirë për ta bërë këtë aplikimin, se po aplikon për të ndërtuar kull. Më kupton? Edhe këto po ndërtohen kollaj po. Tani ose është bërë gabim kjo, bëj një tjetër aplikim I ndëruar. Në Albania, se s'ka mundësi tjetër pastaj të vonohet kaq shumë. Po kam aplikuar me Klodin në komunë. E di pra. Ose do jetë bërë gabim aplikimi, ose nuk e di unë se çfarë kërkohet aty. Ka 2 vjet këtë aplikim që është bërë dhe... Bëj tjetër dhe na njoftoj që ke bërë tjetër I dashur, dakor? Më dëgjon? Po. Bëj aplikim tjetër dhe na thuaj që bërë aplikim të ri. Se s'ka, ajo ka mbaruar, I ka ikur vlera aty para 2 viteve, nuk funksionon më. Më kupton? Dakor. Faleminderit. Jemi në 7-8 minutat e fundit të emisionit për sot. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhëroj dashur. Falë, nëse të bezdis. Fale, përkundrazi. Dua vetëm një
përgjigje nga ty, a është bërë diçka për ato letrat e mia apo jo? Por cilin rastet ashtu, se unë nga zëri nuk ju mbaj dot, më vjen keq si mbaj dot më. Unë kam marrë shumë herë ndoshta të bezdisa nga suksit kam marrë. Kam shkruar edhe një mesazh. Ku? O shpirt, të lutem, ma thuaj kush se të mbaj mend nga zëri tani, të lutem. Po, në WhatsApp kam shkruar një mesazh për legalizimin e shtëpisë në emrin e çunit. O zonjë, kush je? Unë jam Dire Seiti. 3 shifrat e fundit të telefonit, se nuk ju mbaj mend, është e vështirë nga zëri. 549. Si? 549. Po 954, 954. 954. Po. Nuk keme 954. 549? 549. Po. Është numri jot ky? Po, numri im është. As 549, jo? Shiko, me që se më thua të kam shkruar në WhatsApp, e mbyllim telefonin tani dhe më shkruaj një mesazh. Ta shkruaj tani. Po, tani, direkt, dakord? Dakord. Të përshëndeset, dashur, faleminderit. Dhe mos u shqetësoni se nuk më bezdisni në asnjë moment. Por vetëm kërkoj mirë kuptim se unë nuk arri dot t'ju mbaj mend nga zëri për t'ju identifikuar se cili problem është. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Kadi. Urdhoni. Është të pyesa në haptan për punën tokët me për mi rregulluta letra? Për tokat po, por për legalizimin e shtëpive jo. Ja, më kam një tokë, më kanë për të ndruar me kushin tani këtu. Po, për tokat gjithmonë i hapur ka qenë ndërruar. Vetëm në rast se është në një zonë e pa azhurnuar. Ja, nuk kanë pa qenë mirë me rastin e zgjidhjes për ne. Ndjes. Nuk ka qenë asnjëherë i bllokuar ndërruar. I të qenë mirë të mojnë se që nuk jepin fjalë tanë pa më uzirë në majnë që në mojnë... Dhe njerë, më dëgjo pak. Ka qenë për shtëpit pra, për legalizimin e shtëpive dhe aktualisht është prapë i mbyllur për aplikimet e reja. Jo, ndërruar mund të aplikosh në çdo kohë. Jo, e kam kështu tokën fjalë për me shkupin në të eri për me dhuru njëri tjetrit. Kjo procedurë nuk është ndërprer asnjëherë. Nuk e di kush ja u ka thënë vjet, por mund të shkoni dashur sepse është e aksesueshme, pra nuk ka një vendim për mbylljen e këtij procesi. Më kupton? Të lutem, faleminderit dhe ju për telefonatën. Presim tjetër. Çiko, po ti referoni vendimin se pati një vendim nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po ajo për një muaj ishte. Kështu që, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Flas nga Vlora për një problem se kam dëgjuar që do bëhen disa rregullime për pensionet që nuk kanë qenë kështu me probleme, domethënë. Cilat për shembull? Nuk e ke fjalën. Unë kam të marrë pensionin në 2017 si kooperativiste, ndërkohë që unë jam një punonjëse ferme, kemi punuar në fermë. Shiko. Dhe më ka dalë si kooperativiste 163.000 lekë. E kuptova, sa ti janë llogaritur gjitha vitet? Po, 38 vite, sepse kam blerë se ne kemi toka në përdorim. E kuptova. 21 vite punë plus 17 vjetë të blera. E kuptova. Tani juve sa vite ju kanë humbur ose nuk janë llogaritur? Jo, nuk më kanë humbur vite, por nuk më është bërë në rregull llogaria. Kur keni dalë në pension, në cilin vit? Në tetori 2017. 2017. Dëgjoj pak tani, kur thua nuk është llogaritur mirë, çdo më thon nuk është llogaritur mirë. Ti janë hequr disa vite apo çfarë? Apo nuk është llogaritur mirë sasi e pensionit? Nuk është llogaritur si pension, domethënë. Si pension, domethënë ty vitet janë njohur gjitha. Po, vitet janë. Po thua që e kam pak pensionin. Po si. E vetmja mënyrë dashur për ta marrë këtë përgjigje në rast se është llogaritur keq apo jo, është kërkesa për rishqyrtim pensioni. Është një rubrikë në Albania që lexon saktësisht kështu, kërkesë për rishqyrtim pensioni. Dhe aty pastaj verifikohet duke u hapur dosja nga e para. Ka pasur plot raste kur është llogaritur gabim, në kuptimin që dikush duhet kishte marrë më shumë, por nga llogaritja e parë është bërë gabim dhe ka marrë më pak. Dhe pas kërkesës për rishqyrtim nga ana e qytetarit, është bërë reflektimi pension dhe ka marrë pensionin sa duhet. Sikundër, pastaj ka edhe plot raste të tjera që thuhet është llogaritur sakt dhe kaq,
ju takon. Po për ta marrë të përgjigje se cila është, ju takon ju që ta bëni kërkesën në një Albania për rishqyrtim pensioni. Është e vetmja mënyrë dhe rrugë, nuk ka rrugë tjetër. As duke shkuar atje, as duke shkuar në për instituciona apo zyra tjera. Më kuptove? Mos e neglizhdo se kujt ndoshta është llogaritur keq dhe duhet kishe marrë më shumë. Faleminderit. Faleminderit. Ditë mbar për ju, shkojmë me telefonues tjetër. Mirëmëngjesi. Alo. Urdhro. Alo. Urdhro. Alo. Urdhro. Mirëmëngjes, Klodi. Po. Mirëmëngjes. Po e le zërin lart televizorit, do I përsërisësh nga 20 herë fjalët. Në salë, Ule, jo, e kam për ty, jo për mua, se të ikën koha. Urdhoj dash. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kam një popullon dalë 4 vjetë të në pension, duhet ta shty, mundet ta shtysh? Patjetër, mund ta shtysh, është ligjo për punën po thua. Po që edhe moshën, si? Moshën 65 vjeç në datën 10 tetor. Do të vazhdosh punë apo jo? Duhet vazhdoj punë. Do bësh kërkesë te institucioni ku punon në rast se të pranohet. Në rast se s'do pranohet, pastaj do dalësh në pension. Faleminderit. Të lutem, faleminderit ju për telefonatën. Presim tjetër. Klodi. Urdhroni. Alo. Uleni zërin televizorit, ju lutem. Po, një minutë. Ka marrë për pensionin, që kam dalë 4 vjetë më ka numë, të vitet 94, se ke numrin tim, ti herë kam marrë. Po, ku ke punuar këto vite? Këta vite jem pensionist 77 vjeç. Ku ke punuar vitet që të mungojnë, zotri? Vitet kam punu në komunale, banesa, elektrik. Nuk të llogaritën përveç se me gjyqin e nderuar, ta kam thënë. Po me gjyq më ke thonë ti, po ku të marrë lekët me gjyqi, se me 110.000 lekë ka dalë më pensioni. Si thoti? Unë them që nëse nuk mundesh, do I lësh, nëse mundesh, do I gjesh. Po I thonë 4 vjetë, kam marrë për shembull nga 5.000 lekë që ka pas në park. E di, sepse nuk ka një ligj për këto profesione të nderuar, ndryshe nga ish kooperativat bujqësore, në mënyrë që të njihet. Po ja, ligji për shembull Albania që është ajo, e bona. Po nuk ka një ligj që njihen pa gjyq pra në këto. Po gjyqin më vaj se bëjdo. E di, të mirë kuptoj, dashur, por është vetëm ja rrugë, nuk ka tjetër. Në bora tiu se kërë Albania e bona, tha jem djek dokumentat. Ku I gjithë dokumentat pensionin tim? Sakt, po vetëm gjykata e zgjidh nderuar për fat keq. Ja, faleminderit shumë. Përshëndes shumë, faleminderit dhe ju. Kemi kohë për tjetër apo? Ikim, nuk kemi kohë për tjetër. Ndjes për telefonuesin që është në pritje, komunikojmë nesër sërish bashkë në emision. Ditë bukur gjithë.